Jemi sërish së bashku tani për të folur pikërisht për një temë interesante që besoj ja vlen të përmendet dhe të edhe të reklamohet, pse jo, sepse pikërisht në qendrën Toptani, për të ardhur në ndihmë pra dhe të fëmijëve me sindromën Down në vendin tonë, do të aktivizohen mjaft iniciativa interesante të cilat do të vinë në ndihmë, por edhe bën edhe një lloj shembulli për të treguar se si shumë pak nga ndonjëherë mund t'japësh dorë dhe mund të ndihmosh pikërisht këta fëmijë. Dhe sot ne kemi në studio zonjën Emanuela Pepkola Zaimi nga Down Syndrome Albania, cilën falenderojmë që është me ne, dhe Nevi Kelmendi, si menaxher marketingu i qendrës Toptani. Faleminderit. Mirë se keni ardhur këtu të dy. Pra biznesi bëhet bashkë apo? Patjetër, po pse jo. E nisim ti Emma, kjo është një kaos që rasti tani ke përkushtuar kaq vjet punë, e ke çuar përpara, mund të thotë, po tani edhe në një formë tjetër. Çfarë është ndryshe? Sepse për disa anë kemi folur shumë herë edhe jemi marrë për çfarë po ndryshon, çfarë po vjen ndryshe këtë radhë. Atëherë, qendra jonë e shërbimeve, po flasim më tepër për shërbimet si pjesa më aktiviteti më i rëndësishëm i fondacionit, bën 5 vjet tani në qershor dhe pikërisht në këtë 5 vjetor ne po kalojmë në ambiente të reja dhe po zgjerojmë shërbimet dhe nuk jemi më vetëm në shërbim të fëmijëve me sindromën Down, por jemi edhe në shërbim të gjithë fëmijëve me aftësi të kufizuar, kryesisht intelektuale. Kapaciteti jonë i shërbimit do jetë më shumë se dy fish. Mbulojmë aktualisht me shërbime në qendër 40 fëmijë, do arrim deri në 70-100 fëmijë. Këto shërbime kushtojnë? Këto shërbime kushtojnë, për 4 vite ne i kemi pasur totalisht pa pagesë, vitin e fundit i kemi pasur vërtet me një, vazhdojmë të mbulojmë familjet më vulnerable, themi më të pamundura ekonomikisht për pa pagesë, ndërsa pjesa tjetër paguajnë një shumë simbolike, do thoja unë 300 lek ore e terapisë, ndërkohë që në treg është 1500 lek. Megjithatë, ajo çka vërtet e rëndësi është fakti që neve shërbimet nuk janë asnjëherë mjaftueshëm për aftësinë e kufizuar. Tirana nuk arrin të mbulojë gjithë nevojat. Kështu që fakti që ne po zgjerohemi dhe kemi gjetur mundësinë për ta dyfishuar kapacitetin tonë, dhe jo vetëm me ato shërbime që kemi pasur, po edhe me shërbime të tjera, le të themi, është një vlerë e shtuar dhe padyshim që kjo nuk do ishte asnjëherë e mundur, Blendi, ti e di ke vite që ndryshe nga Ulona që takojmë për herë të parë, pa mobilizimin e vërtet të sektorit biznesit në këtë drejtim. Por, më nërre me që se jemi këtu të pysim pak edhe Nevin, sepse, për dhe për të leshikuse për t'informuar, ku qëndron vërtet, ku konsiston vërtet ndima që qëndra Toptani po jep këtyre fëmijëve? Atëherë, bashkëpunimi Toptani me Down Syndrome Albania ka rreth më shumë se një vit e gjys, paka shumë aq sa është në zgjatësia e këtij biznesi në treg, pasi Toptani është një qendër e re. Ka qenë një bashkëpunim paksa le të themi më në vija të gjera të tipit që ne jemi munduar të sensibilizojmë vizitorët tanë, domethënë nëpërmjet vendosjes së posterave për sa i përket përgjegjësisë sociale dhe vendosjes së kutive të kontributit. Ne patur koncerte her pas here atje në fundjavë. Po, hera për ka qenë tetori kur ne kemi bërë aktivitetin e muaj ndërgjegjësimit për sindromën Down dhe ka qenë vërtet një fushat emocionuese dhe atëherë për ne, sepse gjithë Toptani u brandua, gjitha jo apsir me gjdo kat me fotot e fëmijëve tanë. Pra, dhe seriosisht ka pasur njerëz që, apo biznese, që kanë parë aty brandimin që pastaj kanë kontaktuar me Down Syndrome Albania. Këtë vit vjen ndryshe që ne kemi menduar që kjo nuk është e mjaftueshme. Dhe duam të ndikojmë jo vetëm, domethënë le të themi për vizitorët që vizitojnë qendrën, por edhe më gjerë. Këtë vit fushata mbështetëse jona për Down Syndrome Albania do të jetë një fushatë 360 gradë marketingu që do të jetë edhe në mass media, domethënë me TVC, me radio spot, me City Light, pra është një fushatë plot për të rritur sensibilizimin për përgjegjësinë sociale jo vetëm të vizitorëve, por të gjithë audiencës më gjerë. Pasi mendojmë se është shumë e rëndësishme të gjithë, jo vetëm ne si individ, por dhe bizneset bashkëveprojmë në një ekosistem, i cili është i rëndësishëm të japim kontributin tonë për më mirë, jo vetëm ekonomikisht, si një biznes, por kontributin tonë në përmirësimin e vazhdueshëm, dhe me thënë në çdo fushë.
këtë herë ne jemi munduar të jemi koordinator në këtë projekt për të bërë bashkë bizneset e qendrës. Kemi filluar me 5 biznese që janë aktualisht OVS, Club, Well, është Gold Optica, dhe Shtëpi e Lodrave, dhe Top Tani, e cila është vetëm fillimi, ne mendojmë që të shkojmë më gjerë. Si do të kontribuojnë ato konkretisht? Pra, bravo këtyre bizneseve, bravo juve, si qendër Top Tani, si qendër tregtare, shopping center, kjo nuk është fokusi juaj, ju jeni një shopping center, po është e mirë dhe freskët të dëgjosh, që njerëzit marrin, përveç se po themi bën hapin një hapësirë, po edhe bën proaktiv për organizimin e kësaj, koordinimin e kësaj gjëje. Pra, këto janë bizneset që fillojnë e kontribuojnë financiarisht në mënyrë të rregullt. Në mënyrë të rregullt. Në mënyrë që këto para pastaj të shkojnë edhe të kthehen në më shumë shërbime për këta fëmijë. Këto para do të kontribuojnë direkt në fundacionin Down Syndrome Albania, ndërkohë ne do jemi thjesht monitoruesit dhe koordinuesit le të themi të zhvillimit të kësaj fushate në mënyrë që ta shtrim dhe më gjerë, jo vetëm në bizneset e qendrës. Komunikimi jonë që ne po bëjmë është edhe individët, më thënë, në një farë mënyre të ndërgjegjësohen për të kontribuar në këtë komunitetin në vend. Pyes nevi edhe pak, të ngasme edhe pak fare. Si e justifikoni ju? Se kjo ka kosto. Koha jote, koha e kolegëve tu që do merrem me këtë, ka kosto tani më financiare për titë OVS, Well, Globe, etj. Të dyqane. Si e justifikojnë këta, që thonë, këto kosto? Për të bërë këtë gjë, dhe se këtë duhet të dëgjojnë në biznesë të tjera, që mund të kuptojnë pasaj se pse kjo bëhet, dhe pse kjo është në fakt një e mirë, që ja përënë. Atëre, në rrasë të flasim financiarisht, kjo është një kontribut që normalisht për disa fusha që do biznes duhet dhe ligjërisht në disa, dhe me thënë, të kontriboj, le të temi. Nëse flasim më pas se si e justifikojnë apo pse e marrin të nisëm, si që e përmendat e pak më parë gjithë kush nga ne, personin fizik apo institucion financiar, mendoj që duke qenë se ndërveprojmë në këtë ekosistem, është e katë të mosdoshme dhe është e nevojshme që të kontribojmë me aq sa mundet në hapësirën e tij financiare për këto komunitete në nevojë. Në fakt, Ema, sa mund të ndihmojmë vërtet këto ndihma? Sepse sigurisht që ti qëndrosh pranë një fëmije me këto problematika, besoj që nuk është e lehtë, sigurisht. Dhe mbase këto ndihma që vijnë her pas here mund të ndihmojnë deri diku, po mbase nuk mund të zgjidhin gjithçka. Po që si deri ku mund të pothuajse mund të zgjidhin. Të zgjidhin gjë më të rëndësishme që është shërbimi terapeutik. Ne mund të rishim edhe vëmendjen e shumë bizneseve të tjera që vërtet mund të ndihmojnë nëse është rëndësishme ndihma e tyre, apo jo? Atëre, para kësaj, dua të theksoj që kjo është vërtet një fushatë dhe një angazhim i një biznesi nga ato fushate që janë ëndra për neve, sepse është ndryshe kur shkon vetë si fondacion biznes më biznes, që ti të kërkosh fonde, dhe është ndryshe kur del garant, do thoja unë, edhe një mobilizus, një biznes i cili qes bizneset e tjera. Me dyqanet tek Top Tani, neve kemi pas derim tani, përveç fushatave ndërgjegjësuese brenda në Top Tani, edhe kutit e kontributeve në për dyqane. Pa, është një kontribut që vinte nga vizitorët, nga blerësit. Edhe ajo është për të falenderuar, sepse jo gjithkusht ta jep lejen, kanë sikletet të ndryshme bizneset në këtë drejtim. Ndërsa kjo është që Top Tani po angazhon dhe po mbledh si thuash në garancinë e vetë, sepse themi të drejtën do dhe garanci kjo punë. Domethënë, imazhi i organizatave në Shqipëri nuk ka qenë fort ndër vite i besuar. Por Fondacioni Down Syndrome Albania gjatë gjithë këtij 5 vjeçari ekzistues ka punuar me biznesin. Është biznesi që e ka ngritur si qendër, është biznesi që e mban si donator mujor. Kemi dhe këto dhurimet individuale që thash. Ndërkohë çfarë zgjidh? Padyshim që zgjidh shumë, sepse shteti nuk i ofron shërbime terapeutike për fëmijët me sindromën Down apo për çdo fëmijë me aftësi të kufizuar. Që do të thotë janë vetëm qendrat e organizatave dhe janë shumë pak dhe të pamjaftueshme.
që mbulojnë nevojat e shërbimeve. Çfarë janë shërbimet terapeutike? Fillojnë që nga mosha 3 muajsh dhe duhet vazhdojnë përgjatë gjithë jetës, po sidomos mosha 0-6 vjet. Çfarë janë këto? Janë terapia fizike, janë terapia zhvillimit, janë terapia ABA që e njihen ndoshta për autizmin, ne kemi Food Floor Time tani tek qendra e re, terapia logopedis, pra e të folë, e gjuhës edhe e të folur. Dhe gjitha këto janë ato hapa të nevojshëm, mbështetja e nevojshme që duhet merr fëmia për të jetë, për të qenë i gjithë përfshirë në kopësht, në çerdhe, në shkollë, në komunitet e tjerë e tjerë. Pra, pa këto shërbime, zhvillimi i potencialit të një individi me aftësi të kufizuar është shumë i cunguar. Do me thënë betet vetëm dhe është vetëm familja që i përballon këto. Ne marrim një fëmijë me një familje që ka një fëmijë me aftësi të kufizuar merr vetëm 100.000 lekë të vjetra në muaj. Në treg një orë terapie kushton 15 deri 20.000 lekë. Çfarë do të thotë kjo që ne si qendër për të mbajtur shërbimet e përballueshme apo falas për familje që e kanë më të pamundur, apo për shkakun që ne ndihmojmë dhe familje që vijnë nga rrethe për këto shërbime, apo ndihmojmë dhe familje të tjera që jo që s'kanë lekë për shërbime, po s'kanë lekë as për transportin për të ardhur në qendër. Ne kemi fëmijë që paguajnë, nevojat janë shumë të mëdha. Herë pas here. Ta prekim këtë, nëse mund të thosha diçka për numrat. Sepse nuk do të krijohet përshtypje, se kjo është një gjë shumë e mirë dhe por nuk do të krijojë përfshirje që problemi është zgjidhur. Pra ka nevojë që njerëz absolutisht kupton ka shumë fëmijë me themi aftësi ndryshe me probleme të zhvillimit intelektual dhe pak prej tyre marrin shërbimin që duhet marrin. Si është ky raport? Është shumë pak. Do me thënë, mendoni që gjithë bashkia e Tiranës mbështet vetëm 160 fëmijë me aftësi të kufizuar. Ndërkohë që Tirana ka sa? Ndërkohë që Tirana, në të paktën në sistemin arsimor ku i dim statistikat, ka rreth 800 fëmijë. 800 fëmijë, ndërkohë arrin të ndihmojnë. Që kanë qenë në sistemin arsimor, që do të thotë nga klasa e parë e deri themi te klasa e 9. Mendo se sa kemi të pa ditur, statistikat janë një problem shumë i madh për aftësinë e kufizuar. Po që aty ku ti fole, 650 nuk marrin shërbim, 150 marrin, vetëm për kaq sa dim. Po, pra, ndërkohë që vetëm qendra jonë e re mbulon 100. Domethënë ne pothuajse po kalojmë në nivelet e ç'a mund mbuloj një bashki. Dhe në fakt jemi në pritje sepse biznesi bën, po jemi në pritje që të filloj bashkia në përmjet të asaj që quhet fondi social që dhe ata e presin nga ministrit, që të filloj të shpërndaj që ato vetë grejnë kapacitetet e tyre, dhe duhet bëjmë dhe kujdes, Blendi, sepse ka shërbim i cili do një standard, i cili do një monitorim, i cili do një kontrol. Jo çdo cep pallati, ku ti shikon një hyrje që ofron një shërbim logopedia, do të thotë që është një njerëz të specializuar sepse është një përgjegjësi shumë e madhe dhe një nga risitë edhe të shërbimeve tona është jo risi, por le të themi që po e konsolidojmë është grupi multidisiplinar i vlerësimit, që është një grup prej 8 vetësh i cili bën vlerësimin dhe rivlerësimin e zhvillimit të fëmijës dhe programit terapeutik të jetë sa më i ndjekur edhe ndërsa për pjesën e sponsorizimeve që ju pyetët Nevin, në fakt ne mundohemi të lobojmë, po nuk është fort e lehtë që vërtet bizneset të kenë një lirshmëri për të bashkuar edhe me fonde më të mëdha, po edhe për ta bërë procedurën. Është një burokraci shumë e madhe kur një biznes duhet të thotë që unë dhuroj dhe ju lejohet deri në 3% të fitimit të tyre vjetor ta çojnë për sponsorizime, nuk lejohet durimi, nuk lejohet filantropia, nuk lejohet business angels investments, do me thënë është një problem, pra ndaj ne jemi shumë mirë njohës që ata që bashkohen, vërtet marrin për si për të bëjnë dhe gjitha të pjerg letrash që duhet të qojnë në shtetë. Në teras komplimentat shkojnë për qendrën tregtare Toptan, që është, të themi, ajo që ka marrë për si për kse radhe. Shumir, Emanuela Pepkola Zaimi nga Down Syndrome Albania, faleminderit, gjithashtu me ne sot, edhe Nevi Kelmendi, pra menaxhere e marketingu në qendrën tregtare Toptan, një ndryse Toptan Shopping Center. Faleminderit, sukses edhe juve në, sepse është si për Maria Rejsh.